procedurë. Po, faleminderit, shoku kryetar! Tani, e mira është të marrësh edhe çikë vesh këtej nga salla, se për ty po flasim, ne nuk po flasim për, për muret. Ku është shoku kryetar? Alo? Alo? Shoku kryetar? Shoku kryetar, shko takoje aty ku ke shokët. Po pra, po marr mendjen si, se për ty po flasim për procedurën. Këtu nuk është po nuk kujt po është procedurën? festivali folklorik. Po ti ku ishe? Ishe në gjumë? Plenare e Kuvendit të Shqipërisë. Po ty po flasim pra, ty po të kërkojmë ne. Atë ty mos ma trego mua, se unë nuk të shpreh, nuk ju drejtohem ndonjëherë me ty, me ti edhe me emër. Se po tallesh ti këtu. Ju lutem vazhdoni. Po ja, po të çfarë mos Vazhdoni me folklorin tuaj, por jo me mua. E para një herë. Kur flasim drejtohemi ty apo juve, do juve të juve ju. I nderuar, fort i nderuar dhe i respektuar. Shoku kryetar, po ju drejtohemi juve ju. Për këtë rregullore, se e votu me pompozitet, tham, apo jo? Në qoftë se e keni bërë për letër higjienike, ta bënit me të hollë, pak, se na gërric, qoftë se e keni bërë për këtë punë. Edhe po të drejtohem si, sekret, si antar i sekretariatit procedurave ndër të tjera, dakor? E para njëherë na bënin mëngjes orë pilafi, na çonin komision ligjeve sot ditë që ke seancë, ditë premte e ke për në terren prap i di juve ju këto gjëra që ndodhin në parlament, se për ju pa po drejtohemi. Dhe e dyta, vini këtu dhe na, na mallëngjeni, na hapni kështu, o, shyqyr që na erdhët dhe mirë se erdhët. Ligjet, se prandaj nuk është në qoftë se ti na trajton dhe të kanë thënë që ne jemi punëtorët e tu, juve ju ja fut kot, se nuk jemi punonjësit e tu. Kemi ardhë me votat e atyre shqiptarë që nuk janë me juve ju si kryetar apo dhe juve ju si qiviri. Fare. Kështu që kur na vini tregoni prralla me Europë dhe kur vem të shkojmë në zotrote në Europë që ta dish, nuk e di, ju kanë sjellë raport, dy gjëra janë për pa negociueshme. Ndër to janë kërkesat që ka sjellë kjo opozitë për ata që janë shesh. Dhe një ndër të është kapitulli 27 për këto zonat e mbrojtura mendoj jush. Ja është e pa negociueshme, thotë. Edhe një të tjerat, se i keni lënë diell ju si për atyre shalqit që po kalbe, janë pikërisht edhe fondet i parë që çdo dy muaj dilni këtu dhe thoni do hapen, o pinga do hapen, thonë atje. Dakor, prandaj që prrallat, prrallat me mamadhi që na vinë nga Europa her pas here se shkon kryeministri, nuk shkojnë dot me ne kur shkon për ballafaqohemi. Kalon me që na dashni kaq shumë opozitën ju, e doni kaq shumë, nuk mund mos i kaloni ato 35 amendamentet të opozitës. Se hapin sytë ata burrat e huaj andej. Edhe pyetjes, i dhani pyetje se më thanë si eliminohet retorika. Po, eliminohet retorika atyre ja dhash kështu unë. Kur marr ta kos, që mos bëhet vall, të vi këtu dhe të mos të flasi kundër raportit që bën Parlamenti Evropian. Dhe po ta jap dhe juve, që mos ta tregoni pralla me mbret kur vini nga Europa, por të thoni ashtu siç janë. Dhe nëse doni Të përfundoj. Hapini dhe po ja u them edhe një herë, ky nuk është parlament dhe ne nuk jemi punëtorët e juaj. Dakor? Kështu që mundësisht ato ligje që kemi ne rrëzojeni siç e than kolegët, por duhet të jenë këtu në parlament. Faleminderit juve ju që u shqetësuam, mund të vazhdoni. Shumë faleminderit. E para ka disa gjëra që shpjegohen me me bostan, me shalqin, me misra, me grur, po ka disa gjëra të tjera që janë për tej. Nuk shpjegohen dot. E para. E dyta, nëse do mendimin tim, se unë nuk nuk dua që të të marr kohën tuaj, por nëse doni mendimin tim, një pjesë e atyre qytetarëve në shesh janë edhe sepse ju dëgjojnë ju kur mendoni se mandatin ja u kanë dhënë si licencë për të nxjerrë nga goja çfarë të doni, të fyeni kë të doni, të shkelni etikën dhe t'ju jepni shembullin më të keq fëmijëve të Republikës së Shqipërisë me fjalorin tuaj. Dakor, këtë mendoj unë për ju. Zoti Strazimiri për procedurë. Ishte replikë me ju. Çfarë replikë mbi replikë s'ka, zoti Strazimiri? Unë e mora fjalën për replikë ndaj jush, zoti Korreshi. Ju nuk mund të bëni replikë mbi replikë, zoti Strazimiri. Tani, zoti Peleshi, zoti Peleshi, në qoftë se jeni anëtar i Partisë Socialiste të Shqipërisë, që do të thotë dhe internacionalistës evropiane të socialistëve, ata shokë dhe shoqe thirren akoma sot, nuk është sharje. Ti je shoku Niko Peleshi, ka të drejtë, nuk je shoku i Saimir Korreshit, po ti je shoku Niko Peleshit, e ke ofiq socialist. Në mes të Vjenës, në mes të Romës, kjo ka ngelur, shok dhe shoqe thirreni ju, kjo nuk është fyerje. Në qoftë se e konsideron fyerje, ke gabuar anë, hajde këtej. Ne jemi zonja dhe zotri. E para. Stop, nesër xhanum, sa kam llafin, ku e ka vendin. E para, e dyta. Për sa i përket ligjit të zonave të mbrojtura dhe gjithë ligjeve që ne kërkuam sot, unë personalisht jam shumë i sinqert, nuk kam asnjë urgjencë. Futini sa më vonë seancë, se inatin s'e keni me ne, e keni me ata që kanë dalë në shesh. Nga i pari tek i fundit dhe nuk kanë dalë kundër meje. Po. Janë disa prej tyre që ja jepni ju mikrofonin dhe i quani sorra se nuk doni t'i quani Soros, se me qenë që gjenit një shpend tjetër, jo, e keni thënë, është qyt kodi, janë Soros, dhe për këtë punë i quani sorra, po as për ata nuk e kam pikën e problemit. I vetmi problem që kam është me këtë që do të duhet të ishte parlament. Kështu siç jemi ne, me votën e popullit, mund të ishim mbledhur dhe në Livadh sot. Mund të ishim mbledhur në një hotel, nuk e di, mund të ishim në një sallë tjetër. Do të quhej mbledhje e vlefshme legjitime e parlamentit në qoftë se do të ishte zbatuar kjo rregullore. Në qoftë se këtë nuk e zbaton, mund të jesh në sallën e parlamentit, mund të jesh i rrethuar nga garda, nga policia, nga kjo, nga ajo, me ofiqar, me ç'të duash ti. Në qoftë se këtë nuk e zbaton, kjo mbledhje nuk është mbledhje parlamenti, ky nuk është më parlament. Për këtë arsye po të themi, të kemi bërë një kërkesë sipas kësaj rregullore, që ke detyrën ta zbatosh, të fusësh në rendin e ditës shfuqizimin e këtyre ligjeve që kërkon dhe Evropa. E para, e dyta, të thotë sot sapo ta tha kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Duam të bëjmë pyetje për funksionin që kemi për të kontrolluar institucionet e pavarura. Nuk na lejon të bëjmë pyetje. Mirë se i keni vendosur vetë pa pyetur për ne. Dakor, mirë se i vendosni, thoni dhe është dhe juaj. Kur vin këtu të bëjmë pyetje, a ka mundësi të hapësh sekretarinë, të çojmë pyetjet për atje, të kryejmë funksionin për të cilin na kanë votuar ne? Jo ju, ju e keni vjedhur votën. Ky parlament nuk është legjitim. Nuk është legjitim sepse zgjedhjet nuk kanë qenë legjitime, ama ne kemi për detyrë se e vetmja pjesë legjitime në këtë parlament jemi ne. Ne kemi marrë votë qytetarësh. Ne kemi detyrimin të, të, të mbrojmë këtë rregullore, ne kemi detyrimin deri në fund të mos ju lejojmë, me aq sa mundemi, ta nëpërkëmbni ta zhbëni legjitimitetin e këtij parlamenti. Edhe më shumë nga çka keni zhbërë. Të lutem shumë jepi përgjigje kërkesave të kryetarit të grupit parlamentar të Partisë Demokratike dhe secilit prej kolegëve në bazë të rregullores. Është detyra jote, nuk është uh, privilegji joti. Faleminderit. Tani që përfunduan diskutimet për procedurë, patjetër që do t'ju sqaroj edhe lidhur me kërkesën apo pyetjen e disa kolegëve të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, ndonëse mos e konsideroni ju lutem këtë hapësirë si një hapësirë pyetje përgjigje me kryetarin e Kuvendit, sepse unë nuk jam këtu në një seancë pyetje përgjigje. Po që se dëshironi të zhvilloni një seancë pyetje përgjigje me kryetarin e Kuvendit, domethënë me mua personalisht, jam i gatshëm të vi në grupin tuaj parlamentar dhe të përgjigjem të gjitha pyetjeve tuaja. Me kënaqësinë më të madhe. Këtu jam drejtues i seancës, jam kryetari i Kuvendit të Shqipërisë me votën e këtij kuvendi. E para. E dyta, ndjesë. E dyta, nëse ju vendosni të bojkotoni seancat, të lutem, të lutem, unë nuk ju ndërpreva. Nuk ju ndërpreva. Nuk ju ndërpreva. Nëse ju doni të bojkotoni dhe vendosni politikisht të bojkotoni mbledhjen e konferencës së kryetarëve apo disa seanca apo të gjitha seancat, kjo është e drejta juaj dhe s'më takon mua të mbaj qëndrim. Por ju lutem mos më kërkoni mua llogari për vendimmarrjet tuaja. Në konferencën e kryetarëve është vendosur rendi i ditës, është vendosur që do ketë një raport nga Komisioni i posaçëm i reformës territoriale administrative dhe nuk është thjesht një dëshira ime për të për ta vendosur në rendin e ditës. E para, e dyta, e dyta, e dyta. Së bashku kemi rënë dakord, ju lutem, së bashku, ju lutem, ju lutem, është propozuar në rendin në, nga konferenca e kryetarëve ku ju munguat në të drejtën tuaj. të futen në rendin e ditës. Është votuar nga Konferenca e Kryetarëve dhe është futur raporti në rendin e ditës. Tani, sa u përket pyetjeve për kryetarët dhe për drejtuesit e institucioneve kushtetuese apo të ngritura me ligj, kemi bërë disa ndryshime në Rregullore, ka qenë një nga punët e mira të bëra së bashku, është votuar me konsensus Rregullorja e re, pra e ndryshuar. Sipas Rregullores së re, pyetjet depozitohen të paktën 24 orë para. Nëse dëshironi, mund ta lexoj literalisht: “Në seancë plenare institucionet kushtetuese, Avokati i Popullit, Prokurori i Përgjithshëm, drejtuesi i Këshillit të Lartë të Prokurorisë, drejtuesi i Këshillit të Lartë Gjyqësor, kryetari i Kontrollit të Lartë të Shtetit paraqesin një përmbledhje të raportit jo më shumë se 10 minuta dhe më pas u përgjigjen pyetjeve të deputetëve. Pyetjet depozitohen me shkrim nga çdo deputet jo më vonë se 24 orë para seancës.” Nga ana tjetër, është e drejtë dhe i vërtetë pretendimi i zotit Bardhi lidhur me mënyrën se si llogaritet afati kur ditët kalendarike bien ditë pushimi, fundjave, si në rastin konkret. Ju lutem! Çka do të thotë që, nëse njoftimi është marrë ditën e premte, afati 24 orë nuk skadon të shtunën pas 24 orësh, as të dielën, sepse janë ditë fundjave, por skadon të hënën. Një minutë. Seanca e ditës... Ju lutem, seanca e ditës së hënë, pra seanca e sotme, filloi në orën 12:00 dhe çdo pyetje, të gjitha pyetjet po ju informoj, të gjitha pyetjet e depozituara para orës 11:59 minuta do të përfshihen në seancë, sepse edhe kur Rregullorja nuk ka qenë me këtë ndryshim, pra kemi pasur Rregulloren e vjetër, pyetjet nuk janë pranuar pasi ka filluar seanca. Ka pasur një rregull, edhe të trashëguar, madje atë që ishte 1 minutë para seancës, e bëmë 24 orë para seancës. Nuk po e llogarisim 24-orëshin për shkak të fundjavës, por, ju lutem, respektoni orën 12:00. Nëse ju e vendosni në orën dymbëdhjetë pa dhjetë minuta të ndërprisni bojkotin dhe të vini në seancë, është e drejta juaj, por unë nuk mund të vij pas agjendës suaj. Shumë faleminderit! Raporti i Këshillit... Urdhëro, replikë, urdhëroni! Së pari, zoti Kryetar, ju keni detyrimin të na njoftoni.